Pra, në vlerësimin e situatës gjatë muajit janar shkurt në laboratorin e virologjisë në Institutin e Shëndetit Publik, janë analizuar kampione në përmjet teknikës molekulare real-time PCR. Laboratori ka përdorur kite specifike, ka analizuar dhe interpretuar të dhënat me mbështetjen e kolegëve në qendrat laboratorike të referencës ndërkombëtare dhe në këtë rast pra Instituti i Shëndetit Publik ka bashkëpunuar me Institutin e Shëndetit Publik të Ankaras në Turqi, ndërkohë që rezultatet e testimeve të kryera treguan se kampionet janë të infektuara me variantin e ri, pra rezultoi se mbajnë pra një shenjë të mutacionit britanik. Ky mutacion pra, që është detektuar nga laboratori i SHP-s, është, siç e thash, varianti britanik, që është në qarkullim në më shumë se 70 vende të botës sipas Organizatës Botërore të Shëndetësisë. Pra, dyshimet e arsyeshme të cilat ekspertët tanë të Institutit të Shëndetit Publik patën që në momentin që filloi një rritje infektimeve dhe një rritje transmetueshmërisë në fakt në vend, tashmë është e konfirmuar nga detektimi në laborator, pra që Shqipëria ka në qarkullim edhe këtë mutacion, pra mutacionin apo variantin e ri të britanikut, pra të COVID-19.